Stina e stërgjatur e verës, sipas sinoptikanëve, është në ditët e saj të fundit, duke e sinjalizuar kështu mbërritjen e stinës së reshjeve. Një stinë kjo as pak e dëshiruar për rajonin e Durrësit, i cili përmbytet në një periudhë të tillë. Megjithatë, kjo situatë nuk ka vënë as pak në lëvizje institucionet përgjegjëse për pastrimin e kanaleve të ujrave të larta. Mesi i muajit shtator ka gjetur të papastruar një pjesë të mirë të kanaleve të ujrave të larta, të cilët përshkojnë mes zonat të ndryshme të qytetit. Shumë kush ka djeni për rrezikun e lartë që mbart kjo situatë, e cila shkon deri në atë pikë sa rrezikon jetën e çdo familjari nga vërshimi i ujit, jo vetëm në rrugë e trotuar, por edhe në katet e para të banesave. Situata të njëjta duket se do të mbërthejnë përsëri në ankth banor të shumtë, pasi pastrimi i këtyre kanaleve nuk është bërë prej kohësh. Tashmë jo vetëm që këta të fundit janë të tejmbushur me mbeturina të shumta të cilat gjenden aty prej vitesh, por në pjesë të ndryshme janë të bllokuar, duke penguar plotësisht edhe lëvizjen e ujit. Edhe pse përgjatë verës koha ka qenë mirë dhe pareshje, kanali ujrave të larta në spital gjendet sot i tejmbushur me ujë. Banorët, të irrituar nga neglizhenca e këtij problemi nga ana e autoriteteve përgjegjëse, nuk pranojnë as të flasin para kameras, pasi janë të bindur se asgjë nuk do të ndryshojë në përmirësimin e kësaj situate. E padurueshme është edhe era e rëndë e cila ndihet lehtësisht në çdo cep të zonës, si pasojë e dekompozimit të mbetjeve të çfarëdollojshme në brendësitë e kanaleve. Shumë kush mund ta identifikojë qytetin e Durrësit për bregdetin e bukur që ofron, por një pjesë tjetër e identifikon edhe nëpërmjet erës së rëndë që pushton një pjesë të mirë të lagjeve gjatë mëngjesit dhe mbrëmjeve. Historia përsëritet në këtë qytet ka ishtë rëndësishëm, por asgjë nuk ndryshon. Edhe pse ndër vite banorët e zonës apelojnë për pastrimin e tij, thirrjet janë përgjigjur vetëm nëpërmjet heshtjes. Shumë afër këtij kanali që shihni në pamjet filmike, ndodhet edhe shkolla nëntëvjeçare Demokracia, ku një numër i konsiderueshëm nxënësish në periudhë reshtjesh nuk paraqiten për të zhvilluar mësim si pasojë e vërshimit të ujrave, e bashkë me to edhe të mbetjeve në të gjitha rrugët e lagjes.